Shkëmbimet tregtare me vendet e Bashkimit Evropian gjatë muajit korrik zonë 69.2% të gjithë tregtisë për këtë muaj. Ndërkohë që prodhimet shqiptare zonë 80% e eksporteve, importet nga vendet e Bashkimit Evropian në tregun ton arritën 64.6% të totalit. Sipas Institutit të Statistikave, partnerët kryesor tregtar të vendit ton vijojnë të mbeten Italia me 37.8%, Turqia me 6.2% dhe Greqia dhe Gjermania respektivisht me 5.9%. Por ajo që ra më tepër në sy gjatë muajit korrik ishte rritja e eksporteve në disa vende të caktuara, si në Gjermani me 54%, në Itali me 10% dhe me Kosovën 2.5%. Vendet me cilat eksportet tona shënuan ulje janë Spanja me 26.8%, Malta me 26.5% dhe Greqia me 5.7%. Gjatë muajit korrik të këtij viti, vendet me cilat Shqipëria arriti ndjeshëm importet në krahasim me vitin e kaluar janë Gjermania me 22%, Turqia me 18% dhe Italia me 3.6%. Ndërkohë, me disa vendet të tjera si Shtetet e Bashkuara, Greqia dhe Kina, importet shënuan ulje.